me coverat në të cilët ajo pëlqej shumë nga publikun. Por, në fakt... Ka i pëlqen edhe i preferon të këndoj këto, si të themi, edhe këndimin ka... e ilahijave dhe baladave. Kështu që ne Rionën do ta kemi për pak këtu në studio, edhe të na jap më shumë detaje dhe informacione rreth pasionit të saj për muzikën. Mirë se vjen Riona. Mirë se vjen, Riona. Se a nisë mëngjesin? Shumë mirë. Je kështu e hershme apo pak më vonë? Mirë. Mirë. Na vjen mirë për të edhe që je këtu në studio për të folur pak për këtë rrugtimin tënd në muzikë. Filluan nga mosha 5 vjeçare, apo jo? Po, si erdhi? Kom fillu që në moshën 5 vjeçare. Është familja ata që ma kanë vu në pa talentin tim që kam për muzikën. Edhe të kanë mbështet, apo jo? Ti ke bërë coverat të ndryshme, baladave të ndryshme, apo jo si ka nejtër këto? Ka nejtër shumë mirë, shumë ma mirë sa që komentu. Edhe jo më pëlqyë shumë prej publikot, apo jo? Ne e pam aty që ti ma shumë ke dëshirë me kënu balada, apo jo? Cila është ajo jo tja preferuara e kove të fundet? Ka shumë që më pëlqenë baladat, shtu të si mi ndo, si mi bro, dyja. Nuk i ndan, apo i ke gjithat preferume. Po shohim në ekran disa pjesë të lethemi covera, apo klipit, na shpjego pak për të, nuk e di, a mund të shikosh. Ne i kemi të plot këtu. Për ideja për videoklip ka orë nga arsëntori i muzikës, që përshëndas edhe falenderoj shumë, që kanë qenë me mua që në ditën e porë, kuru ingjizu vokale, deri në ditën kuru publiku konga. Tash më ke dhe projektin të muzikor, apo jo? Nuk ke vetëm të coverat e të tjerve. Po. Si e shikon ti të ardhmen të në cilat janë synimet të tua? Une të ardhmen ti me shikoj që kom e mri aty ku kom e ndru gjeth. Edhe isholla. Ku ndërën ti në teper? Në mojët. Në skena të mëdhaja, apo jo? Se jo. Ndërko, si është pritur, si janë pritur këtë këngë nga njerëzit? Jetëm në një bot të rjetëve sociale, ku letemi depërtimi është shumë e i letë aty, apo jo? Po, pe publikët u pritë kënga shumë mirë, ma mirë që e kom pritë, që e kom pritë që ka me marë qaqë mirë. Si fillim, unë së këmë dorë që këmë do që karirën ti me ta filloj me këngën Do të doja të Naser Berishës, që falenderoj shumë që nga ka e klien për me postu. Që që ka shkuar mire gjitha, edhe kjo pjesa e lejes që është shumë e rëndësishme në fakt. Shoh aty që ke kitarë, din ti luash instrumentit apo është vetëm sa për figurë? Jo, në tim mi rogë gitarës, ti është e kumorë për... Sa për figurë, atë. Rëndësi ka që ti e ke këndimin edhe kjo është e rëndësishme. Një fakt tjetër për ty është i pëlqen edhe ilahit, apo ja? Po, ilahit e gëzën Ibrahimet, i këndoj shumë me qaf, edhe më pëlqen... Pëlqen. Normalisht ilahit kanë edhe atë specifikën se si duhet kënduar, apo jo, edhe gjua normal, po ashtu ka një rëndësit veçant, i kemësuar të pëlqen, i ke dëgjuar kështu, apo? I kom dëgjua edhe më kam pëlqy, so me bo një cover. Një cover të atyre. Besa edhe kjo është pritur mirë, apo jo? Po. Komentet kanë qënë më të mirë. Në qëmë se do duhet të ndaheshe, kënë klethemi këto baladët të cilat i ndëgjëm shpesh, apo i lahi, ku dëshkoje? Jënë dy atë që më pëlqin, kështë që. Kështë që nuk... Ndoje njone. Nuk mund t'i ndash në të ratë. Në kohë t'i merësh nga mosha 5 vjeqe me muzikën, edhe pa dyshim që i ka përcjellë shumë gjithë këngëtartë, këngëtë, edhe veçoma që një që e ke si idol, të theme. Mu më pëlqin krejt këngëtarë, kështu që së pëdis... Së mund është me ndohës ata, na një të preferum? Krejt më pëlqin, kështu të pëlqin. Krejt, pra nuk ka një ndarje se cili të inspiron apo të frumzon në njërën. Naser Berisha më pëlqen, për andaj e këmore dhe
kongën do të dëja. Okej, Nacer Berishën e kemi pas para pak ditësh, dy ditësh në fakt të studio, kështu që po në fakt një artist që ja vlen edhe që është frymëzim për gjenerata të reja. Do na këndosh pak të do të doja? Po. E gati me mëngjes? Po. Okej, skena për ty. Do të doja që son të flokët e tua, të shtrijën mbi as të kun tim. Do të doja që son të tashi është romantikë në ndritën e qiririt tim. Do të doja që son të tashi është romantikë në ndritën e qiririt tim. Do të doja që son të t'kem pran vetës. Do të doja son të t'jam e ty. Do të doja që kjo not pa fund të na takoj vetë mua, mua dhe ty. Do të doja që kjo not pa fund të na takoj vetë mua, mua dhe ty. Unë do doja shumë që ti tishe kur tishe edhe Nacer Berisha këtu, që të paktën ta këndoje para ti, sepse me të vërtet ke një zëtë mrekullueshëm. Faleminderit. Mirë, surprizuese në fakt, jo që e vesha ndyshim, po shumë më mirë akoma kur e ndëgjon edhe live. Jam shumë kurios ta di edhe një pjesë të Ilahis, nëse mund ta këndon. Çfarë më këndon? Cila të vije ndërmend për momentin? Pe këndoj të gëzën Ibrahimet. Okej. Ploka e Shretirës. Okej, jemi gati ta ndëgjon. Një plok i shkret në rrug ishte mbet, këmbët po i dizhnin nga zoli i nëzit. Trupi ish lodhur pe një bare tron, kur një zëj e mbëll e thiri mojnon. Ploka e habitur një hodhi shikimin, në ftyr të panjuhur e gjithi ngushlimin. Në alta marat borë në duart e mija, jam si djolyt, po të qoj të këshpia. Okej, shumë mirë, një pjesë shumë e shkurtër, por po ashtu edhe shumë e bukur. Mirë, ne të urëm shumë sukseset, i zërin e ke. Edhe normal që ardhme jo do tjetë akoma më mirë, me shumë covera, pse jo edhe me shumë këngë profesionale dhe të tuat. Faleminderit. Faleminderit shumë që ishe këtu. Faleminderit që përftesën. Është kënaqësi, qëndrojmë edhe pak këtu, derisa shkojmë edhe me rrugë.